ja tek është. Kjo që po ju prezantoj është një makinë për të përgatitur për bërësit e trajtimeve kurative. Bukur, bukur. Po, si funksionon? E ç'ne që të intereson kaq shumë? Mos valtë, është trembëruar në ofulla duke u përtypur? Absolutisht jo. Isha duke mënduar për ta përdorë në një mënyrë tjetër. A mundem, Leo? Sigurisht. Është e gjitha e jotja pasi kam në mendi një shpikje tjetër. Po tani çfar do të bëj? E kush e di? Ja te ku bë. Tani më duhet vetëm ta provoj. Makineria ime për të përëmbëlsirë funksionon dhe tani barku im është gati. U bën orë që Lorenzo është mbyllur brenda vetëm fare. Çfarë mund të jetë duke bërë? Nuk e kam idenë, por me gjithë këtë kohë të bukur është më katë të mos rish në ajer të pastër. Lorenzo, a do të dalësh jashtë apo mendon të qëndrosh akoma brenda? E, nuk mundem tani, jam i zën. Nuk kemi që të bëjmë më, e provojmë nesër. Duket sikur Lorenzo ja jo nuk ka pushuar fare, madje as për të fjetur nuk ka vajtur. Po filloj të bëhem merak, e di Leo? E ja të shkojmë të shohim se ç'bën ai natë e ditë atje. Ne duhet të bëjmë diçka. Lorenzo po fillon të krijoj një lloj varësie ndaj çdo lloj torte. Është momenti për të ndërhyrë, Gioconda. Më falni, kemi ardhur për të të parë. Më falni, por tani kam punë. Jo. Ha, pra tani miku im, eja të bësh dy hapa me ne. Forca. Nuk kam dëshirë. Jam mirë këtu. Atëherë, na lejo të bëjmë shoqëri. Më duket mua apo ka shumë sheqer kjo, Lorenzo? Po si arrin ta hash këtë? Kjo është shumë e ëmbël. Duket që nuk ja keni idenë fare tortave. Mua më pëlqen. E, po tani mjaft. Të pëlqen, apo jo, tani ti do të vish me ne. Biskota, biskota speciale. Biskota, biskota speciale. Do t'i provoni biskotat e mia të shijshme. Ti provojmë? Më një herë. Doni një biskot, djema? A nuk duhet jetë më shumë e ëmbël kjo? Mos e gjyko që në shijen e parë. Biskotat janë të bëra me rrush të fatë dhe me pak mjalë. Qjellza duhet të dukur sheqer dhe yndyrë. E vërtet, unë tani arrita ndjej edhe shijen e vanilës edhe të kanelës. Ushqimi, për fatë mirë, ka shumë variete dhe shije të ndryshme. E rëndësishme është ta vlerësoni atë. Shumë e drejtë. Por ne nuk duhet ta teprojmë gjithmonë me të njëjtin ushqim. Edhe nëse ai ushqim na pëlqen shumë, kemi nevojë për shumë lëshmëri të tjera. Keni plotësisht të drejtë. Unë duke tepruar me sheqerin kam humbur të gjitha shijet e tjera. Nuk ke pse mërzitesh, Lorenzo. Do të ndihmojmë ne me një dietë të shëndetshme dhe me ushtrime. Kjo ishte një këshill shumë e mirë. Mbi të gjitha duhet të hash drithëra, fruta dhe perime të freskëta. Për sa i përket sheqerit, më mirë të mos e teprosh. Do ndje këshilla tuaja. Edhe unë mendoj se 100 nga këto biskotet e tua do më mjaftojnë.